Duajini armiqtë tuaj. Bëjuni mirë atyre që ju urrejnë. Bekojini ata që ju mallkojnë. Dhe lutuni për ata që nuk ju besojnë. Lum ju që qani, sepse do të qeshni. Lum ju kur ju urrejnë, poshtërojnë dhe ndëshkojnë. Po ju goditën në njërën faqe. Kthejeni dhe tjetrën. Dhe po qe se dikush ju merr pallton, jepni atij dhe këmishën. Jepni gjithkujt që lyp nga ju. Dhe nëse dikush merr ç'është e jotja, mos kërko të ta kthejë. Bëj për të tjerët atë që do të deshe të bënin për ty. Mos gjykoni dhe nuk do të gjykoheni. Mos dënoni dhe nuk do të dënoheni. Falni dhe do të jeni të falur.